Negociatat për një armëpushim mes Izraelit dhe Hamasit nuk arritën të sillin ndonjë rezultat, thanë zyrtarët egjiptian. Kë njoftim u bë më pak se një javë para nisjes së muajit të Ramazanit, që ishte një afat jo zyrtar për arritjen e një marrëveshje. Shtetet e Bashkuara, Katari dhe Egjipti për javë të tëra kanë tentuar të ndërmjetësojnë një marrëveshje sipas së cilës Hamasi do të lironte deri në 40 pengje në kombim të një armëpushimi 6 javor, do të liroheshin disa të burgosur palestinez dhe do të rritej ndihma në territorin e izoluar. Dy zyrtarë egjiptian thanë se raundi fundit i diskutimeve përfundoi. Ata thanë se Hamasi paraqiti një propozim që ndërmjetësit do ta diskutonin me Izraelin në ditët në vijim. Një nga zyrtarët tha se ndërmjetësit do të takohen të mërkurën me delegacionin e Hamasit, i cili nuk është larguar nga Kairo. Hamasi ka refuzuar që të lirojë 100 pengjet që vlerësohet që ende mban dhe mbetjet mortore të afër 30 të tjerëve, nëse Izraeli nuk i jep fund ofensivës, nuk tërhiqet nga Gaza dhe nuk liron një numër të madh të burgosurve palestinez, përfshirë dhe luftëtarë të lartë të Hamasit, të dënuar me burgim të përjetshëm. Zyrtarët amerikan kanë thënë se janë skeptik që Hamasi dëshiron të arrijë një marrëveshje, sepse grupi radikal ka refuzuar një sër kërkesash që SBA-ja dhe të tjerët besojnë se janë legjitime, përfshirë edhe dhënien e një liste emrash të pengjeve që do të liroheshin. Është në dorën e Hamasit të vendosë nëse është i gatshëm të angazhohet, deklaroi sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Ne kemi një mundësi për një armëpushim të menjëhershëm që do të lironte pengjet, që do të rriste në mënyrë dramatike ndihmën humanitare për palestinezët që kanë nevojë për të, dhe mund të vendosë kushte për një zgjidhje të qëndrueshme, shtoi Blinken. Zyrtari i lartë i Hamasit, Osama Hamdan, tha të martën se grupi ka kërkuar një armëpushim të përhershëm dhe jo një pauzë 6 javore dhe tërheqjen e plotë të forcave izraelite.